Ju përshëndesim të gjithëve nga Sot Live në Shqipëri. Ora shënon 11:00 si çdo ditë nga hëna në të premte është takimi i përditshëm për cilët e kjo informacionet në kohë reale. Gjithashtu, lidhje direkte me kolegët tanë dhe intervista e bisedë. Përshëndetje, do të jemi së bashku me kolegen Migena Sotiri deri në orën 14:00, gjithçka drejt për së drejti vetëm në ekranin e Report Televizion. Së pari ju njohim me titujt kryesor. Nga Report Televizion, eksperti i kriminalistikës Ertan Recepi deklaroi se kontrollet e policisë në vilën e të shumë kërkuar i Tervis Martina ishin të vonuara. Sipas tij, duhet ngritur një grup elitar tuajsisht në bashkëpunim me ekspertët huaj. Një barikadë e re është ngritur sot në lagjen e Boshnjakëve në Mitrovicë të Veriut. Kjo barikadë vendosur nga grupet kriminale serbe pamundson lëvizjen nga Mitrovica e Jugut në drejtim të Rudarës dhe komuna e Zveçanit. Në fshatrat malor të Prenjasit për vitesh nuk është kryer asnjë investim në infrastrukturë. Banorët tregojnë për vështirësi, sidomos për rrugën e pasfaltuar, mungesën e shkollës që po çojnë në shpopullim. Ambasada ruse tha se nuk ka gjetur ende ndonjë lidhje kriminale në vdekjen e dy shtetasve të saj brenda dy ditëve. Pavel Antov dhe Vladimir Bidenov, të njohur si kritik të Putin, vdiqën në të njëjtin hotel në rrethana misterioze. 7 dit pas ndeshjes fundit, Arsenal është rikthyer njëti në Premier League. Top 100 fituan 3-1 me përmbysje derbin kundër West Ham, ndërsa fitore mori edhe Liverpool. Sot Chelsea dhe Manchester United zbresin në fush. Rubrika Cicero në Report Televizion sjell një panoramë të aktiviteteve kulturore që mund të ndiqen sot. Ato zënë fill me mbrëmjen gala duke pritur Verdin dhe vijojnë me ekspozitën e Kuqja.